duhet përkërcume. Presim që me pasare ishje, kina, diri tesh kina një situatë ma shumë toka bujtësore dëmtume, janë rrët 1700 hektarë. Sigurisht tonë të mund tjeti dëmtë. Një tretë në këtë zonë, ndaj që? Po, nuk është vetëm ndaj që është edhe në anë të malit. Kina pak në trush, kina në problem në rentë, kina pak probleme në rëthina. Liqen i fakt ka shtu 10 cm, po ma shumë ka shtu ka që dhe drinje buna. Edhe parë, edhe një orë me sot me i tesh, do me thonë, po pun diferenë që kina një rritje. Kina të monitorim, mra me sot kina rrës 10 cm. Në shkollë. Nivelin e përgjithshëm. Në nivelin e përgjithshëm, po. Edhe këto në... A keni informacione të sakta për shkarkimet, apo jo? Sot kam pasi komunikim me kesh, 700 metrë kumë sekundë, por edhe brigadet janë punë. Do me thonë, mund shkojmë rrëth 1300-1400 metrë kumë sekundë. Do me raport me atë që më tregove, djek kam dy fishu shkarkimin, dhe të shumë. Djek në mëngjes, kina kajnë 300 metrë kumë sekundë, sot edhe djek është vazhdu me 700 gjatë gjysmës 2 edhe darkës, edhe tani po ma atë me tjajtin rritëm, se pritëm me pas prurje përsëri më shumë. Dhe kjo është logika që ata konfirmojnë, do me thonë. Që të majmë regjimin 700 metrë kumë sekundë shkarkime për tej, për te agregati që është dina 100% tonë. Kjo është situatë që të përmë. Kina rrët 1100 hektar tokë të dëmtume bujtësore, pëmëtore, bimë dekorative, grurë, jonë, shfaragjere, dhe më tani që është dëmtim. Që është anamalit, jina obot, oblik, muriqen, në dajqë, shirqë, suka, moshan, samrish, situatë që nuk ka disa dofte. Në darajgjat akoma, jo. Kena situatë... Në darajgjat akoma, jo. Nuk kena problem në darajgjat. Por kena edhe në zonat rafinave, për nuk ka fjallë për toka bujtësore akoma. Jena akoma në toka që nuk janë problematike. Kena gryer jenë bërdicë, kena problemin e nuk i drejnë parë. Situatë ka një vita, jo, të përkanë, dhe vazhdojmë kemi këtë problem. Dhe nërkove fushat rushet, në bërdicë si përme. Masa të ke marën, thej, për 1000? Na kena, na, do me në sot, kësojmë edhe 200 shtrejtër tjerë, do me në kena dhe kapacitet tjetër, po bajmë gati edhe një akomodim tjetër të godinë e konvikit të rejtimi studentve, në këto momente që klasim, në qose do të kena nevoj për evakuim, mund të shkojmë dhe një një shtrejtër. Shri një punë? Jemë zakonë, shkët, jemë në sumit, në atë e ditë. Se ka kënë dhe kënë pasë problemin e batitës fare disa ditësh. Por, sigurisht, do më thënë... Hidrovori veli pojës, a është në puna? Punojnë hidrovorët, po mahen në fakt në punë, por sigurisht ka prurje më shumë se sa... Se më thënë si për qasë ishte jashtë puna, apo është veli poja? Janë përpjekmi majtë në punë, fakt, por keni parasysh që edhe punojnë me punë për që kanë në dispozicion. Jo më tepër, nuk është ashtë do me investim në tjetër gjatë kjo dy viteve. Anamalit edhe ma kështë të këtu? Në antë malit në bëtë akoma nuk kena problemet e shpijat, të tokët bujtësore pa tjetër. Nuk është të kalushme, ka një pjesë të segmentin që nuk është të kalushme dhe përdorim vetëm një mjetë ushtrisë që bëjmë kalimin. Ndo shë asante do të kërkojmë që të kemi ndo shtë edhe mjetë lundrus, sepse varet nga nivelli që do të kemi, sidomos për brënda fshatit, ata komunikojnë në regull mërënda fshatit. Kena rikonstruktu në fakt rrugë të mërëndshme të fshatit do bëtë edhe nuk ka probleme për momentin në qarkullim. Njëkosisht, edhe Mushani ka probleme me tokat, gjithashtu do të qëtaj edhe Pentari ka fillu me pas probleme në Dajqë. Edhe Pentari ka fillu me pas probleme në Dajqë. Në Velipoj, pjesa që lidhë me Pentarin, Qasi, Reqi, edhe ato kanë probleme me tokat bujtësore. Në total jena rrëth 1100 hektar. Të tokë bujtësore të dëmtuar, pastaj në total jena rrëth 1700 hektar. Media ka pasha me qënë si ju njini këto zona, keni administruar përmbytje që Shkodra ka patur gjatë viteve. Gjykoni që duhet shpallur patën një gjëndi emergjense e pjeshme? Së pari duhet të temë që ndodhem tu për qenë pranë qyetarve të Shkodrës, të cilët po përbalen me një situatë rëndë dhe me një përkisim nga ora në orë.
një situatë e rëndë me përmbytjet, po dominon gjithë ulqirën perëndimore nga Shkodra në Lesh, Kushkruj, Durrës, Fier, Vlor. Është një situatë e cila i mbi vendoset edhe fatkesive tjera, si që është pandemia, ndodhë Shqipëria po vuar një situatë krizash, si që është pandemia, si që është tani ajo përmbytjeve, e cila po në kushtojnë edhe dëmët mëdha ekonomike, edhe jetë njerëzish. Nuk është koha për politikë, por nuk mund mohohet që gjendja mund tjetë më e mirë menaxhuar. Pjesë e kësaj duhet tjetë edhe prania reale e atyre që ndimojnë dhe nuk vinë thjesht dhe vetëm për të vizituar apo për të dhënë mesazhe. Kjo është detyra shtetit. Unë kam qenë komunikim të vazhdueshëm me kryetarin e bashkisë Shkodrës dhe me profesorit tanë në zonat e goditura rënd. Situata nuk ka ardhur duke u përmirësuar, por duke u përkeqësuar, dhe përkundër kësaj duhen marr masa konkrete dhe masa urgjente. Masa parë, do të kemi transparencë për atë që po ndodh. Siç e dëgjuat nga kryetari i bashkisë, sasia e derdhjeve shtesë për te agregatëve të kaskadës është dyfishuar brenda 24 orëve. Me këtë mot që shohim, shanset janë që situata do të vijë duke u përkeqësuar. Përballë kësaj situate, duhen marrë masa urgjente. Nuk mjaftojnë deklarime, duhen marrë masa urgjente. Duhet dislokimi i gjithë resurseve shtetërore. Duhen marrë masa për t'u ardhur ndihmë banorëve, të cilët po përjetojnë goditje pas goditjesh. Dhe në këtë kuptim, duhet ju them se mund dhe duhet bëhet shumë më shumë për të menaxhuar situatën se sa ç'është bërë apo ç'është deklaruar deri tani. Unë do të vazhdoj të qëndroj pranë qytetarëve të Shkodrës, pranë qytetarëve në gjithë zonat e goditura, për të parë si mund të japim kontributin tonë Partia Demokratike, dhe unë do të bëj gjithçka për të ndihmuar banorët, ndërkohë bashkë me kryetarin e bashkisë Shkodrës, bashkë me autoritetet dhe me përfaqësuesit tanë në këtë zonë, do të gjendemi pranë banorëve për të parë çfarë është bërë dhe çfarë mund bëhet për këtë situatë. Jemi një popull, jemi një komunitet i tërë i gjendur përpara kësaj vështirësie dhe gjithë bashkë do të bëjmë gjithçka për t'ia dalë mbarë. Është gatshme, a janë gatshëm ekspertët e Partisë Demokratike duke patur parasysh dhe eksperiencën e të kaluar që ti bashkangjiten atyre të qeverisë për ta mirë menaxhuar dhe për ta përballuar të situatë e krijuar. Tanë njerëzit tan kanë qenë prej orëve të parë në terren duke bërë maksimumin e tyre. Un kam qenë për 3 ditësh në komunikim me kryetarin e bashkisë që momentin kur i gjeuam i dha paralajmërimet e para. Ndaj, përgjigja vetme që mund t'ju jap është që njerëzit tanë po punojnë me mishë me shpirt, madje mundësitë kufizuara që ka bashkia, masat cilat ka marrë që para përkeqësimit të gjendjes, por është domosdoshmë në rang vendit, pasi por është domosdoshmë tëra, janë vetëm jo vetëm Shkodra. Siç u thash, është gjithë ulqira perëndimore është në një gjendje të tillë dhe detyra kryesore e qeverisë në këtë momente është bëj gjithçka për të mirë menaxhuar situatën. Siç u thash, nuk është koha tani për të bërë politik, po gjendja mund të menaxhohet shumë më mirë se sa ç'është menaxhuar në këto ditë të para. Dhe nga ana tjetër, mund t'ju them se një mirë menaxhim i gjendjes mund të kufizoj dëmet dhe mund të kishte parandaluar disa prej dëmeve të shkaktuara deri tani, që për fat mirë deri tani kufizohen në përmbytje të vetëm në përmbytje të në dëm ekonomike, përmbytje të tokave të kultivuara. Por situata po precipiton me shpejtësi, ndaj takon qeverisë të lërë me njanë gjdo loj propagande dhe ti shtrohet punës për të marrë masat që i takojnë është detyra sajtë, marrë gjdo masë, natyrisht Partia Demokratike do të bëjë gjithë shka, unë do të bëjë gjithë shka që është e mundur për të ndihmuar banorët e Shkodrës dhe të gjithë ulqirës perëndimore që ndodhen në këtë gjendje mjaft vështirë, njerëzit ta ndodhen në teren, përfaqësuesit ta ndodhen në teren, që në orët e para të mëngjesit, pranë familjeve dhe pranë komuniteteve goditura. Faleminderit ju. Thëm drejtën, ne kemi pas disa përmytje gjatë tyre qeverisjeve dhe
interesi dhe nërhyrja e qeverisë ka kënë zero. Asnjëherë përveç propagandës mediatike nuk ka pas një realitet në për njerëz. Asnjë familje nuk mund të thojnë se erdhi dhe u dha interesimi u dha. Ne vërtet jemi në fillim përmbytjes dhe inshallah dan Zoti nuk na largoj nga shtëpia, por e vërë se interesimi është zero. Është thjesht një propagandë televizive dha zama tjetër. Kjo është një fakt, nuk është gjë politike, se unë jam një qytetar i thjesht. Kjo është një fakt që si e kena përjetuar se nga 2013 asot kemi kaluar disa përmbytje, por ama asëllë një herë nuk ka kënd përveç mediatike, nuk ka kënd një nërhymje me ardhë dikuj me allanim, sepse vërtet kemi pas përmbytje në qeveritë si e Partisë Demokratike, por sigur e kemi pas kujdesin e shtetit, dhe shteti na gjin pranë. Dhe kët asnjëherë për propagandë, nëse kthehen filmimet edhe nga këta, është vurë një nërhymje, një marrje, një kontribut dhe ka kënd për të vlerësuar. Ka mungesa të ujit të pishëm, të energjisë apo edhe të ushqimeve deri në. Them të drejtën, siç e dini edhe ju, na ujin e pishëm e kena nga veni, dhe sa marrim nga veni dhe tien me këtë lloj pa pastërtiet, dihet se uji i pishëm tjetërsohet. Por nuk kemi një nërhymje, kushdo si ta thojnë, un jam një qytetar i thjesht. Një herë të kenë ardhur një bidon uji, si është elementare kjo, një bidon uji, një qytetarit nuk ka një herë. As edhe një herë, përveç një propagande televizive, tash sa vjet kur kujt nuk i ka ardhur për përmbytje dikush te shtëpia.